Sot. Besoj që gjendemi në një akt të ri për Shqipërinë si një komb që guxon të udhëheq e jo të ndjek në ballë të shkencës e teknologjisë në këtë rajon. Më lejoni të them që duke krijuar një ministre të inteligjencës artificiale, ministrja e parë në botë e inteligjencës artificiale, Shqipëria nuk po përqafon thjesht të ardhmen, por po përpiqet të bëj pjesën e saj për ta projektuar atë. Diella nuk është një lodër. S'mund të jetë më ndryshe se sa kaq. Përmes saj ne kemi shndërruar atë çfarë ka qenë domain i së mjegulltës në një algoritëm transparent për të shndërruar pushtetin e shtetit në pushtetin e shërbyesit. Në fakt, jemi të bindur që herët më shumë se sa vonë do të jemi në gjendje që të ofrojmë përmes Diellës një instrument të jashtëzakonshëm për t'i bërë tenderat publik të hapur, transparent e me integritet siç nuk është parë më parë. Siç e thash, Shqipëria është një vend që guxon dhe shfrytëzimi i inteligjencës artificiale është një shtyllë themelore e qeverisjes, jo thjesht një instrument, është pra përparësi e jona kyçe. Dhe vizioni ynë kombëtar për Shqipërinë e 2030-ës në Bashkimin Evropian, besoj është shumë i qartë, shumë qartësisht i rrënjosur në integritet, inovacion dhe udhëheqje shkencore.